Ahmet, të përshëndes, më tepër detajet sa i takon këtij shpërthimi. Bëhet fjalë shpërthime Tritoli, është vendosur një banese, kush është pronari, a ka konflikte dhe cilat janë dyshimet e para? Përshëndetje. Atëherë ngjarja ka ndodhur rreth orës së dytë të mëngjesit të sotëm në një lagje të qytetit të Krujës, pikërisht në lagjen Zimzenel. Lënda eksplozive është vendosur në mbretin e Xhadese, ku ndodhen disa biznese, disa bar kafe dhe disa banesa pranat. Në shpërtimi fatmirësisht ka patur vetëm dëme materialet e disa lokaleve dhe një sir tregtare e tila mban emin Ilir Suta i tili i pas ti thote që mund kem qenë shënjestra unë e këti Tritoli. Pas i lënda eksplozive është vendosur në mesin e Xhadesë, aty pranë është edhe një bar kafe lëndë ndërtimit të Ilir Sutës, rreth 60 vjeç, dhe një si tregtare shitje bukur. Iliri thotë se jashtë kamrës ka komentuar se kjo lëndë është për drejtim i lokalin tim, po unë nuk kam gjithësisht në asnjëri, nuk kam konflikte. Pra kam dyqanin tim, kam objektin tim dhe kjo si duket është një estra që a e ka kohua jashtë kamrës. Nga policia pritet të shoqërohen në komisariat pronarët e bareve, restoranteve që është që ndodhen aty, disa njësive të tjera tregtare dhe madje dhe banorë të zonës që kanë informacione për lëndën e eksplozive. Pra, lënda është vendosur rreth orës 2 të mëngjesit, sa ka që dhe banorët për rreth jenë traumatizuar, jenë tronditur, pasi në Krujë nuk ka patur evenimentet e tida lëndë të plase, shpërtyse, po që ka qenë e një orë vetë në fushtyre për të tida gjë, për fatmirësisht pre kosh, këj fenomen nuk ka ndodhur. Pra, banorët janë shokuar nga ajo që kanë dëgjuar, por tash për pritë të që policia e Krujës bashkëpunim me grupin hetimor të zbardhi të rast i cili ka qenë vërtetë rëndit për banorët e kësaj lagje. Ahmet, Ilir Suta, që është edhe pronari i këti dyqani dhe këti biznesi, për posa asaj që ka deklaruar që nuk ka konflikte me askënd, si rezulton nga ana e precedenteve penal? Ilir Suta, njëhet si banor i kësaj zone, i kësaj lagje, madje në tronën e ti, a e ka dërtuar të biznes, të nëmë të i kosh, nuk ka një të shkuar që ka patu precedent penal nga policia, është banor i qetë, nuk ka probleme. Base mund tjetë dyshimet, mund të them, pra praktisht mund të jenë për çështje pronësie që mund të kemë hedhur Tritolin, ose shkaqet të tjepo një informacion që është jo i konfirmuar nga policia, mund të ketë probleme pronësie banor aty për qarë ku ndodhen këto njësi tregtare, bare dhe këtë që ka tregton lëndë dërtimi. Pa është informacion që duhet aftën të riteksoj që është konfidencial që mund këtë qështje pronësie të cilët mund këtë erdhe shkapu i donës në mesin e Xhadesë. Tani të rrugës, po, Ahmet, sasia e lëndës plasës se sa ka i qënë dhe policia ka dyshime se ka i qënë në kuadrë të një mesajji për dikë? Ende nuk është konfirmuar nga policia sa është sasia e lëndës eksplozive për vendosur në mesin e Xhadesë në rrugën nacionale Krujë. Kur shkruj e tila është ka hapu një gropë, do e thojë mund të qenë një sasi e konsiderushme, ka hapu një gropë dhe mund tjetë një shenjë për të treguar se dikush po vërpron në këtë zonë, në këtë perimetër ku që janë në disa barë një si tregtare, ma të mund tjetë edhe një mesazh, po ende policia nuk kanë dalë me një komunikat zyrtare për të dhënë detajet se cili ka qenë objektivi i vendosjes së kësaj lënde eksplozive në lagjen Zimzenel të qytetit. Po, më the që aty pranë ka biznese, po ndërkohë është edhe rrugë, aks rrugor. Kamerat e sigurisë, nëse ka pasur, janë sekuestruar nga policia dhe po bëhet këshyrja e pamjeve filmike? Për kamerat e sigurisë, me sa kam informacion edhe që ndodhin këtu, nuk shoh që të ketë kamera sigurie. Kamerat e sigurisë, bizneseve dhe lokaleve janë vetëm për ambientet e brendshme. Mund të jetë kamerat e sigurisë të bizneseve të një fasonërie e cila ndodhet
në distancë rreth 100 metra, por do të ketë vështirë për të pikasur për identifikuar autorët e kësaj vendi të vendit të territorit në këtë lagje. Banorët e di që është ende herë, ndoshta për të marrë edhe dëshmitë e tyre apo për të dalë me një përfundim të caktuar, po të paktën nga dëshmitë paraprake apo sa ke mundur ti të bisedosh kur ke shkuar në vend ngjarje, kanë dëgjuar apo parë diçka të dyshimt, një automjet, një ndoshta motociklet që përdoren shpesh për tilla raste për të larguar nga vend ngjarjet? Sigora, është shumë e vështirë. Pasi un pata kontakte me banorët rreth madje me pronarët lokaleve. I vetë që ka dhënë një dëshmirë jashtë të kamrës sonë, ka qenë vetëm pronari i lëndëve në ndërtimit i gjysmës, të tjerët kanë heshtur. Nuk kanë parë asgjë, nuk dimë asgjë ngrihen stupit të gjithë. Pra, ato janë shokuar nga kjo që ka ndodhur në mëngjesin e sotëm, por nuk pohojnë asgjë, nuk japin detaje. Do të jetë policia e Krujës, të cilët do të rratë në komisariat për të marrë pyetje njësër personash në vendin ku ka ndodhur kjo ngjarje. Ahmet, faleminderit për raportimin dhe nëse ka detaje të reja do të rilidhemi sërish bashkë.